Vendet që janë të ndaluara për të vizituar. Ja disa nga vendet që janë të ndaluara rreptësisht për të vizituar nga turistet. Madje në disa nga ato, dhe qoftë se afrohesh afër tyre, mund të përfundosh i prangosur. Shikojeni videon deri në fund për të mësuar këto vende, si dhe mos harroni të abonoheni për videot e reja. Kasafurta globale e farave të Svalbard, Norvegji. Është një vend si ku ka emrin, një kasafurt reale farash, një struktur magazinimi a fargjat, e ndërtuar për të qëndruar prove së kohës dhe sfides së fatkesive natyrore ose të shkaktuar nga njeriu. Kasafurta e farave përfaqëson koleksionin më të madh në botë të diversitetit të korrave, sipas faqes së saj të internetit. Ju mund të bëni një turne të realitetit virtual, por nuk ju lejo të vizitoni fizikisht, nëse nuk jeni studios sigurisht. Ishulli Sentineli Veriut, në ishujt Andaman. Ky ndoshta është vendi më i frikshëm në listën tuaj për një arsye të mirë. Vitet e fundit, një blogger, aventurier, amerikan dhe misionar, unë gjellur 26 vjeqar u vra në ishull nga fisi izoluar që e quen këtë vend shtëpi të tyra. Thellë në oqanin Indian ndodhet ishulli veriut Sentinel, ku një fis indigen ka jetuar për rrëth 60.000 vjet i vetmuar në të. Si pas raporteve të publikuara, banorët e ishullit gjuanin me shigjeta ose gjuanin me gur avionit që fluturonin ullet. Dhe më pas në vitin 2006, dy peshkatar të paligjshëm u vran gjithashtu nga banorët me të afruar shumë prej brigjeve të tyre. Qeveria indis ka hequr dorë nga kontaktet me njerëzit atje, dhe zyrtarët vendosën një ndalim për vizitorët. Në fakt është paligjshme të shkosh brenda 3 miljeve nga ishulli. Bohemian Grove, Kaliforni. Disa nga njerëzit më të pasur, më të famshëm dhe më të fuqishëm në botë, duke përfshirë lider biznesi, ish president dhe muzikant, mblidhen në një magazin për një ngjarje që thuhet se përfshin dehjen dhe shfrynimin e pjesëmarrësve në fest. Marrëveshjet e biznesit duhet të lihen jashtë sipas Washington Post. Vendi i kampit prej 2700 hektarësh ndodhet në Monte Rio, i cili është shumë larg nga San Francisco. Mbledhjet janë goxha historike, pasi filluan në vitin 1872, raporton Vanity Fair, dhe nëse përpiqeni të paraqiteni i paftuar, ka shumë të ngjarë të arrestoheni për shkelje. Zona 51 Nevada. Të gjithë kanë dëgjuar për zonën 51 deri më tani. Nëse provoni ta vizitoni, ose të kap FBI, ose CIA, ose alienet. Zona 51 e vendosur në shkretëtirën e largët të Nevadës, në fakt nuk shfaqet në asnjë hartë publike të qeverisë amerikane. Megjithatë, mund të shihni ndërtesat nëpërmjet imazheve satelitore sipas history.com. Teoritë e konspiracionit kanë spekuluar për kohësh se qeveria përdor zonën 51 për të eksperimentuar me jashtëkohësore dhanie të tyre kozmike. Gjatë gjithë viteve, CIA, forcat ajrore të SBA-s dhe një kompani hapësirës ajrore kanë përdor gjithashtu zonën 51 si një terren për fluturime testuese të avionëve eksperimental. Pavarësisht se çfarë thuhet, është sigurt se ky kompleks do të ruaj përgjithmonë misteret e sekretet e tij. Ishulli i gjepërinëve, Brazil. Çfarë mund të shkojë keq? Ky vend është shtëpia e mirë në perkave Cook Park. Një gjepër veçanërisht i keq dhe vdekjeprurës. Qeveria braziliane nuk lejon vizitat në këtë ishull, përveç nëse jeni një shkencëtar që dëshiron të studiojë vendin, i cili është i ngjashëm me situatën në kasafortin e farave në Norvegji. Shpellat Lascaux, France. Shpella originale ishte e hapur për publikun deri në vitin 63. Por ja çfarë ndodhi. Sipas raporteve të publikuara, Lascaux tërhiq rreth 1500 vizitorë në ditë, dhe dioksidi i karbonit në frymën e njerëzit filloi të dëmtonte me shpejtësi pikturat e famshme të shpellës paleolitike. Sot Lascaux originali është mbyllur dhe mbetet në mbikëqyrjen e autoriteteve për të ruajtur vendin. Aty nuk lejo që askush ta vizitoj më këtë vend, por mund të shkoni në një shpellë kopje. Sërtësi, një ishull irlandez. Ky ishull i vogël vulkanik u krijuar gjatë një shpërthimi të madh vulkanik në oqan në vitin 63. Histori fantastike. Një person që lundronte në jug të Islandës vuri re një shtëllung tymi të errët që ngrihej nga sipërfaqja e detit. Kapiteni i anijes mendoi se ishte një varg në flak, dhe u kthye për të kontrolluar. Por dyshja gjetë një ishull në proces të formimit, sipas faqes së internetit Earth Sky.
Ky ishull nuk lejohet të vizitohet sepse shkencëtarët po studiojnë ata për të provuar se si mund të bëhet një habitat. Kabela e tabeles etiopi. Kjo kishë supozohet se mban arkën e beslidhjes dhe vetëm kujdestari i arkës lejohet të hyjë. Ni hao, Hawaii. Ni hao është ishulli i njohur si ishulli i ndaluar i Hawaii, sepse për shumë vitesh askush nuk lejohej ta vizitonte. Tani kjo gjë është gjysmë e vërtetë. Ju mund të bëni një turne me helikopter në Ni hao, I cili përfshin një vizitë në plazhet e izoluara të ishullit, për ato që ja vlen. Arsyeja kryesore që nuk mund ta vizitoni, Ni hao ka qenë për ulje private e të njëjtës familje që nga viti 1864. Povelja, Itali. Povelja është një ishull i vogël që ndodhet midis Venecias dhe Litos. Supozohet se është i prohumbur dhe qeveria lokale i ka ndaluar vizitorët, sepse dikur ishte një spital psikiatrik, I cili dyshohet se përdoret për të torturuar pacientët. Sot I gjithë ishulli është i braktisur, vendasve dhe turistëve u ndalohet ta vizitojnë. Në vitet e fundit, ekipet italiane të ndërtimit u përpoqën të restaurojnë ndërtesën e ish spitalit. Por paprit mas ndaluan pa shpjegime, duke I lënë vendasit të spekulonin se ata ishin përzarë nga forcat e errëtra të ishullit.